Bashk me identitetin, durë si po humb njëra pas tjetërës edhe ato pjesë të ti të cilat deri dy dekata më parë ishin krenari i komtare. Plajë i curilave është njëra prej atyre zonave, ku bukuria e dikurshme kam betur vëtëm një rëfimi së kaluarës, pasi aktualisht më shumë se sa një plajë, kjo zonë i njën tashmë një getoj e të botës e tretë. Aty jetojnë afro 80 familje, shumicën e të cilave shembja diktaturës e gjedi të pastre. Kabinat e dikush verore u shëndërrua në banesa fikse, Pavarësisht se kjo është një teritor që gjendet brenda vijës e verë të bashkisë e dursit, kjo e fundit nuk kanë dërmar as njëherë në zonë aksione pastrimi, sistemi minertesh apo investime për eliminimin e ujrave të zeza, të cilat pasi përshkojnë gjithë zonën e banuar derdhen drejten në det. Ripi i holi që kanë betur në këtë plajsh është i vështirë të dalohët, pasi leshterikët, degët dhe trungjët e pendhe, si edhe mbeturinat urbane që ka si eldeti gjatë stinës e dimrit, si edhe ato të hedhura nga vetë njerëzit, e mbulojnë pëthuaj se gjithë hapsiren. Në një realitet të tilë, ku mbretëron papastërtia, edhe sezoni e arqëm turistik gjendet për një pikpyetje të madhe, pasi dursa këtë tashmë nuk kanë se ku të bëjnë plajsh. Shetitorja ta ulantja e deri të këpjesa universitetit është të mbushur me lokale e beton, ndërsa curilat mund të jenë më misor me turistët, për vetë problemet e panumër të mjedisore atyre ndohën dita ditës.